Juftojmë të ndisht një programin Moment Vendimtar me doktor David Gjeremaja. Ky program shpalë fjallën e pandryshushmet për rëndis dhe ki individet dhe familjet që jetojnë në një bot që ndryshon qdo ditë. Doktor David Gjeremaja është themeluës i shërbesës në ndërkomtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në 4 dekada të mësimit të fjallës për doktor Gjeremaja ka shkruar shumë libra dhe më të njohurit janë qëfar pëndot në botë, Armagedoni ekonomik që po vjen. përëndia nuk të ka haruar. Të kuptojnë 66 e gjasht librat e Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës të doktor David Gjeremaja, da i mosu misni asni nga programet e ti. Disa thonë se pyetja më e rëndësi shmenijet është, a egziston zoti? Unë them se pyetja më e rëndësishme është, a e njeh unë Zotin që ekziston? A i di gjërat për të? A e njeh atë personalisht? Studimi për Perëndin, siç ai e ka shpalosur vetën në shkrimë, është studimi suprem i të gjithë jetës. Ai ndriçon mendjet tona, qetëson nervat tona, pastron motivet tona, shton sigurinë dhe forcon ndikimin tonë. Është tema më e rëndësishme që mund të studiojmë ndonjëherë sepse Zoti është kulmi i të gjithë realitetit. Mësoni rreth Zotit më shumë nga sa dini dhe afrojuni ati më pran nga sa jeni. Nga vargu i pari zënafilës, kur Zotit kryoj qijet dhe tokën, diri të faqe e fundit e zbulesës, kur ledzojmë për fronin e Zotit në Jeruzalimin e ri, vëmendja jon i përgushtohet plot fuqisë Zotit dhe fuqisë të ti sovrane. Plot fuqia e Zotit aktivizon të gjitha të paret e ti të tjera. Por qëfar ka në lidhje me fuqin e Zotit që mund të mos e dini? Në mesajin e sotëm, nga serie ime me re Zotit që mund mos e njihni, ne do të shohim 4 demonstrimet të fuqis e Zotit. Lutje ime është që të lërgoheni nga programi i sotëm, jo thjesht duke ditur rrëth fuqis e Zotit, por duke e njohur dhe duke e përjetuar fuqin e ti në jetën tuaj nda i qëndroni me ne në programin e sotëm të moment vendimtar. Djeli është një yllë verbues. është 330.000 herë mëj madhë se sa toka. Rëth 1 milion toka mund të zinin vend brenda djelit. Duen 8 minuta për një reze drite dhe nëzëtësie që të uthtoj nga djeli në tokë, rëth 127 milion kilometra. Ajo arrin këtu e programuar në proporcionin e sakt të nevojitur për të ruajtur jetën në planetin tonë dhe për shumë nga ne pak fare nga kjo shfaqet në maj dhe qërëshor. Temperatura në si e djelit është 5.5 mi Celsius. Shkenstarët besojnë se temperatura në qender të djelit mund të jetë 15 milion grad Celsius. A i nuk fiket kur, edhe pse me raste mund të ndizet më shumë. Dielli është në thelb një top gazi ku vazhdimisht ndodhin shpërthime nukleare. Duke rrezatuar energjinë e tij në mënyrë uniforme në të gjitha drejtimet përgjatë sistemit diellor, përveçse në maj dhe qershor. Çdo sekond, dielli prodhon të njëjtën energji sa rreth 1 biliard bomba 1 megatonshë. Për të thënë në termat të thjesht, në një sekond, djeli ynë mund të prodhojë mjaftu e shumë energji për të furnizuar qytetrimin njerëzor për 500.000 vjetë. Imaginoni si kur të mund të amblidhnim dhe të përdornim. Për më tepër, djeli ka mjaftu e shumë lënë nukleare djekse për të djegur për 5 miliard vitet të tjera. Dhe prap, djeli është vetëm një yll me mas mesatare në universin e mbushur me biliardat të tjerë. Astronomët vlerësojnë se ka midis 100 trilion dhe 400 trilion yje në galaktikën tonë. Dhe bazuar te imazhet nga teleskopi hapësinor Hubble, mund të ketë 1 bilion galaktika shtesë në univers. Është aq jashtëzakonisht masiv sa është e vështirë ta rrokësh në mendje të gjithën. Mendoni për të gjithë energjinë rrezatues, nga ato yje, dhe pyeteni veten nga erdhi e gjithë kjo energji. Cili është burimi i fuqis që do të mund të gjallëroj kështu universin? Ku shë lidhi kozmosin me mjaftu e shumë voltaj për të mbajtur atë të, të ndryquar në diegje në rotulim dhe në funksion të limiteve të vëzhgimit njërzor ose të imaginatës dhe në një jet gjatësi që duket e pafundme? Ku shë bëri këtë? Dhe nga erdi kjo gjë? Biblia thot, jotia o zot është madhështia, fuqia, lavdia, shkëlqimi, madhëria, sepse gjithë shka që është në qiel dhe mbi tok, është jotia. E jotia o zot është mbretëria dhe ti ngri është sovran mbi gjithë shka. Dhe psalmi 127.5 thotë i madhështë zoti ynë, e pa mas është fuqia e ti dhe e pa fund zgjuarësie e ti. Dhe kori i qiellit këndon në këtë mënyrë. Halleluja, shpëtimi dhe lavdia dhe nderi dhe fuqia i përkasin Perëndisë ton. Ësht fuqi e pafundme e Zotit që furnizon universin. Vetëm fuqia e pafundme e Zotit mund ta mbajë kaq let universin të ndezur dhe në flakërim me energji. Aiden Tozer dikur shkroi këto fjalë ai tha duke qenë se ai ka në dispozicion të gjithë fuqinë e universit. Zoti i Perëndi i plot fuqishëm mund të bëjë gjithçka, po aq lehtë sa gjithçka tjetër. Të gjitha veprat e tij bëhen pa përpjekje. Ai nuk harxhon asnjë energji që duhet rifituar. Thjesht mendoni për të gjitha ato që ju kam thënë për diellin, galaktikat dhe për yjet. E gjithë kjo energji është e grumbulluar të zoti përëndi i plot fuqishëm. A i është burimi i të gjithë fuqisë, ju do të thoni pastor, unë nuk e kuptoj këtë, asë nuk e kuptoj. Por di që është e vërtet, dhe Biblia e përshkruan atë, dhe ndërkoj që ne nuk mund të kuptojmë, mund të qmojmë atë, dhe mund të zbatojmë në jetët tona. Da i sot unë duat ju qojnë në këtë udhëtim të shkurëtër, mësëpari, me një shpjegim të vogël të fuqisë zotit tonë, me ato terma që ne mund të kuptojmë. Më së pari, Zoti mund të bëj gjithë çka. Zbulesa 19:6 thotë dhe dëgjova një si z i një turme të shumt dhe si z shumë ujërash dhe si bubullimash të forta që thoshin Aleluja, sepse Zoti Perëndi i gjithë pushtetshëm nisi të mbretërojë. Biblia përdor një fjalë unike për të përshkruar Zotin. Zoti është i gjithë pushtet shumë, me mua këtë. Zoti është i gjithë pushtet shumë. do të thot kjo? I gjithë pushtet do të thot i plot fuqishëm. Gjithë, gjë i thë e, -ë, është një tern biblik që do të thot plot dhe ne mund të marim e mend fjalën pushtet. Pushtet do të thot fuqi, Pra i gjithë pushtetëshëm, do të thot, i plotë fuqishëm. George Frederick Handel e përfshiu këtë në korin haleluja, të oratorio sot t'i që të ngacmon shpirtin mesia, dhe fjalet janë aqë elektrizuese, sa ne nuk mund t'i dëgjojmë ullur në karige, ne duhet ngriemi në këmbë, kur këndojmë për Zotin përëndit e gjithë pushtetëshëm. Nga vargjet e para të zbulesës e deri te faqja e fundit e zbulesës, kur lexojmë për fronin e Zotit në Jeruzalem, vëmendja jon drejtohet te forca e gjithë pushtetshme, e plot fuqishme, fuqi plot dhe sovrane e Zotit. Ai mund të bëj gjithçka. Nuk ka asgjë që ju mund të mendoni se Zoti nuk mund ta bëj. Së dyti, te Zoti asgjë nuk është e pamundshme. Luka 1:37 thot te Perëndia, asgjë s'është së e pamundshme. Duke qenë se ai ka në dispozicion të gjithë fuqinë në univers, ai mund të bëjë çfarë të dojë dhe e bën një gjë po aq lehtë sa ç'bën edhe një gjë tjetër. Tozeri na tregon se asgjë nuk është më e vështirë për Zotin se çfarë do tjetër. Ai bën gjithçka me të njëjtën lehtësi. Tani kjo është sfiduese për ne. Kjo është sfiduese për mendjet tona të limituara që ta rrokim sepse ne kemi një shkallë vështirësie për atë që bëjmë të nxjerrësh një pecet nga kutia, është më e lehtë se sa të hapësh një kavanoz të vulosur. A ka ardhur ndonjëherë gruaja juaj dhe ju ka dhënë një kavanoz me turshi ose diçka tjetër dhe ju ka thënë nuk e hap dot këtë, mund të ma hapësh pak? Dhe më shpres ju ende mund ta bëni këtë sepse është dua të them është diçka për burra, nëse nuk e hapni dot atë kavanoz, ky është një çast dëshpërues për ju. Por Zoti nuk ka shkallë vështirësie. Ai bën gjithçka me të njëjtën lehtësi. A i mundet, a i ka energjit të pushtetshme në duart e ti. Patriarku jo bush kështu, e pranoj që mund të bësh gjithë shka, dhe që asë një nga planet e tua, nuk mund të pengohet. Dhe Jeremia u lutë, a zot, zot, ja ti e sa jo dhe tokën me fuqin tënde të madhe dhe me kraun tënd të shtrirë, nuk ka asë gjë te për të vështirë për ty. Abrahami dhe Sara e morën këtë mësim, kur Zoti u premtoi atyre një fëmijë në moshë të thyrë dhe ju e mbani mend që Sara ishte e kaluar në moshë për të pasur fëmijë, ajo po shkonte 100 vjeçë. Dhe ajo qeshi me këtë lajm, dhe Zoti i tha Abrahamit: "Pse qeshi vallë Sara? A ka vallë diçka që është e pamundur për Zotin?" Zoti Jezus i bën njëhon kësaj të vërtetën në dhjatën e re. Ai po fliste për vështirësinë e futjes së njerëzve në parajsë dhe i tha, është me le të kaloj dheveja për me zvrimës e gjilpërës, se sa i pasurit të hyjë në mretërin e përëndis, për njerëzit kjo është e pamundur, por për përëndin, gjdo gjë është e mundur. Zoti mund të bëj gjithë shka, dhe të Zoti as gjë së është e pamundshme. Së treti, Zoti nuk lodhet kur. Isaia 20.28 thot nuk e diti, val, nuk e këtë gjuar, Perëndia i përjetësisë, Zoti, krijuesi i kufive të tokës, nuk mundohet dhe nuk lodhet. Zgjuarsi e tij është e panjohshme. Zoti mund shka, të bëjë gjithçka, te Zoti asgjë është e pamundshme, Zoti nuk lodhet kurr. Dhe ja ku kemi një gjë interesante. Është pyetje, a ka ndonjë gjë që Zoti nuk mund ta bëjë? Unë kam thënë tashmë që Zoti mund të bëjë gjithçka, por unë dua t'ju jo bëj pyetjen sërish. Nuk dua ta përsëris veten apo të përpiqem ti ngatroj, por dua të kuptoni diçka që Nëse nuk e kuptoni, dikush do t'ju nxis një ditë që të diskutoni për të. Sa herë që jeni me njerëz të veç rinj, veçanërisht student kolegji që kthehen në shtëpi nga semestri i parë i universitetit, këto janë pyetjet që ata ju bëjnë. Pyetje të tilla si kjo: A mundet Zoti të krijojë një shkëmb aq të rëndë sa ai nuk mund ta ngrejë? Të, ngrej? të gjithë mendojnë, "Hm, mm, hm, mm studiuesit i pëlqejnë shumë këtë lloj pyetjesh sepse nuk kanë ndonjë mënyrë vërtet të logjikshme për ta diskutuar këtë. Është një pyetje ndërlikuar për disa njerëz, por jo për njerëzit që e njohin Zotin. Pyetjet të tilla nuk janë të sakta, ato janë logjikisht kontradiktore. Është njësoj si të pyesësh nëse Zoti mund të bëjë një rreth katror. Kjo gjë nuk mund të ekzistojë dhe pyetjet janë vetë për gënjeshtruese dhe të parsyeshme. Ajo që Zoti bën në ushtrimin e fuqisë së tij është në linjë me atë që ai është si person. Për shembull, Titit kapitulli 1 vargu 2 thotë se ka diçka që Zoti nuk mund ta bëjë. Perëndia nuk gënjen. Pse nuk gënjen ai, nëse mund të bëj gjithçka, pse nuk mund të gënjej, sepse është kundër natyrës së Perëndis dhe Zoti nuk bën kurrë diçka kundër natyrës së Tij. Në atë pasazh apostulli Pali shkroi, sa i po punonte për Krishtin, mbi shpresën e jetës së priftëshme, të cilën Perëndia që nuk gënjen e premtoi për paraqorave të priftëshme. Zoti nuk gënjen, sepse duke bër këtë, kjo nuk do të përputhet me natyrën e Tij. Ja ku kemi një tjetër, 2 Timoteu 2:13. Pali tha se Zoti nuk mund ta mohojë vetveten. Nëse jemi të pabes, a i mbetet besnik, a i nuk mund të mohoj vetë vetën. Kjo është një vërtet të jetin kura juese. Ajo që thot kjo e vërtet është që është e pa mundur për Zotin që të mos i jetë besnik, sepse besnikëria është pjesë e natyrës të ti, dhe Zotin nuk mund të jetë i pabes. Edhe një tjetër, Jakobin a thot se Zotin nuk mund të tundohet ndohet nga keqja, dhe as nuk tundon ndon as njeri. kur tundohet, të të mos thot të ndohem nga përëndia, sepse përndia nuk mund të të ndohet për të keqen dhe a i vetë nuk të ndonë as njëri. Zoti është imun nga të ndimi, sepse a, a i shtë i shenjt. A i shtë për i joshje së të ndimit dhe a i vetë nuk mund të nga të ndoj për të bërë të keqen, a i mund të nga sprovoj për të nga bërë më të mirë, por kur nuk nga të ndonë për të nga bërë më keq. Biblia thotë se Zoti është i gjithë pushtetëshëm, por plot fuqi e ti u dhishet nga natyre e ti. Pra ndaj është e pa mundur që Zotit gënjej, është e pa mundur që Zotit ta mëhoj veten, dhe është e pa mundur që Zotit të tundohet nga e keqja, apo të të ndohet dikëmet keqen. Ka disa gjëra që Zotit nuk mund t'i bëj. A i mund të bëj gjithë shka, por nuk mund të bëj ato gjëra që shkelin atë që a i është. Shpjegimi i fuqisë të Zotit. Me lejonit ju flasë për një qast për provët e fuqisë të ti si e dim që Zoti është kaq i fuqishëm? Duhet të them, nëse në do të dilnim përpara një jurie dhe do ta bindnim atë për fuqinë e Zotit, Çfarë prove do të sillnim ne? E po më lejoni t'ju them diçka. Prova është po aq e madhe sa edhe universi dhe po aq e pafundme sa edhe galaktikat. Ju nuk keni se si të paraqisni të gjitha provat për fuqinë e Zotit. Ndaj Duke se nuk kemi një kohë të pafundme dhe un kam vetëm një kohë të shkurtër për këtë mesazh. Un kam zgjedhur 4 prova për fuqinë e Zotit. Mbasë janë 4 provat më të rëndësishme. E para, prova e fuqisë së Zotit në krijim. Ja se çfaru tha Romakëve. Ajo që mund të dihet për Perëndin është bërë dukshme sepse cilësit e ti të padukshme, fuqie e ti e përjetëshme dhe hynie e ti duke qënë të dukshme në përmjet veprave të ti që nga krimi botës shihen qartë. Si e dim ne që Zotë i është i fuqishëm, kur studiojmë krimin e ti, ne shohim fuqin e Zotit. Ndërsa e shokë të dhe kujtoj se qfarë thot shkrimi, Unë vërtet befasohem kur sho se sa shumë pasaje flasin për këtë. Si pas zana filës një, përëndia tha u bëftë drita, <laughs> dhe drita u bë. Dhe përëndia tha let jet një kup qielore me suireve, dhe ashtu u bë. Dhe përëndia tha të shfaqet tera dhe jo u shfaq. Dhe përëndia tha të mbi toka gjelbërimin dhe bari u shfaq, pas taj tha ta bëjmë njeriun si pas shumull tyruson dhe e bëri si pas shëmbëllëtyrës e përëndisë e kryoj, a i kryoj mashkull e femër. Zoti foli dhe bota erdi në eksistencë. E di që evolucionistët nuk e pëlqenjë këtë të vërtet, por nuk arëndësi. Një nga këto dit, ata do të kuptojnë. Por Biblia në thot se Zoti kryoj që jetë dhe tokën. Diskutoni për këtë nëse doni. Besojni ose jo, ju nuk mund të mereni me të vërtetën. Bota është bota që Zoti e krijoi me fjalë. Sinqerisht, sado e vështirë për t'u besuar, kjo ka më tepër kuptim se sa shpjegimet moderne që unë lexoj në dokumentet për evolucionin. Fuqia e Tij u përcoll për ta ndërtuar këtë botë me thjesht rrokjet e fjalëve të Tij. Psalmet thon këtë: "Qijet u bën me anë të fjalës së Zotit" Dhe tërë ushtria e tyre me anë të frymës së gojës së tij. Ai foli dhe gjëja u bë. Ai urdhëroi dhe gjëja u shfaq. Dhe më pas kemi ruajtjen e tij. Sa nga ju e dini që kjo botë qëndron me anë të fuqisë së Zotit Zoti që krijoi universin, është ai që sipas dhjatës së re, në të cilin qëndrojnë të gjitha, që do thot, ai është ngjittsi që i mban të gjitha të bashkuara. Zoti e mban të bashkuar të gjithë botën me anë të fuqisë së tij. Dhe ju e dini se çfarë do thotë kjo për mua dhe ju. Nëse Zoti mund ta mbajë botën të bashkuar, mendoj se ai mund t'ju mbajë edhe juve të bashkuar. Isaia tha, deri në pleqërin të uaj, o së më pëlqen kjo. Deri në pleqërin të uaj, unë do të mbetem, po e i. Unë do t'ju mbaj, deri sa të thinjeni, unë ju kam bërë dhe unë do t'ju përkrap, po do t'ju mbaj dhe do t'ju shpëtoj. Isaia tha, edhe kur të plakesh dhe flokët të, të thinjen, Zoti i plotfuqishëm ka për të të mbajtur. Si e dini ju që a i mund të bëj këtë, a i mbanë gjithë botën të bashkuar. A i mund t'ju mbaj edhe juve. A mund të më mbaj edhe mua. Energjia e pafund me Zotit dhe fuqia e ti e plot janë diçka për të vëzhguar. Dhe më lejonit ju flasë për një qast për provat e fuqisë së Zotit në rinjallje. Në kryim në e shohim, edhe në ruajti e botës nga Zotit e shohim, por më së shumëti në dhjatën e re, ne e shohim në rinjalljen e Jezu Krishtit. Madhështia e jashtë zakonshme e fuqisë të ti, ndaj nesh që besojmë, Si pas vepru e shmërisë e pushtetit e forcës e titë të cilën e vuri në veprim në krishtin, duke rinjallur prej së vdekurish dhe duke vënd të ulej në të djath të ti në vendet qjelore, për mbi qdo principat pushtet fuqi zotrim. Zoti me fuqinë ti e Tij të shfaqur e ndryshoi procesin e vdekjes, e ndryshoi procesin e kalbjes, bëri që një zemër e ndalur të rrihte sërish, bëri që sytë e mbyllur të Zotit ton të hapen dhe trupi i ti Tij pa jetë të ecste prap dhe ka akoma më shumë. Jezusi jo thjesht u kthye në jetë, ai jo thjesht u ringjall së vdekurish, ai u ringjall me një trup të lavdishëm, një që kurrë më nuk plaket, nuk ka dhimbje, sëmundje apo vdekje. Ai u ringjall me fuqi të përjetshme a i doli i ashtë varit. Rinjalli ashtë prova më madhe e fuqisë përëndis. Ju e dini se këto e në madhështore. Kriimi, ruajtja dhe rinjallja. Por unë edhe ju jetojmë në një kohë kur fuqie e përëndis të regohet në gjdo kohë dhe është fuqia më e madhe nga të gjitha. Unë e quajë të fuqie e transformimit. Romakve 1.16 thotë sepse unë nuk kam turp për unë e krishtit. Dëgjojni këta, sepse a i është fuqia e përëndis, për shpëtim. Sa prej u shedini, se na duhet fuqia e përëndis, që të shpëtojmë. Disa nga ju e dini më shumë se disa të tjerë, mbase ju jeni rritur në një familje të krishterë dhe gjithnjë keni dëgjuar për besimin dhe një ditë e keni pranuar Krishtin si gjëja normale për të bërë. Por disa nga ju keni pasur një jetë që nuk krahasohet fare me këtë dhe Zoti i plotfuqishëm erdhi dhe ai e mbërtheu jetën tuaj dhe fuqia e tij u shfaq. Jemi thuajse në fund me këtë mesazh për fuqinë e Perëndis, por unë nuk dua ta mbyll këtë mesazh pa ju dhënë disa mësime për jetën tuaj. Më së pari, përvoja e fuqisë së Zotit. Fuqia e Zotit duhet i jap energji adhurimit ton ndaj Zotit. Një nga gjërat që është mahnitëse për mua, ndërsa studioj këto tipare të ndryshme të zotit, është që ato të gjitha kanë një lidhje me adhurimin. E gjithë që është ja bura dhe gra është kjo. Sa më shumë që e njihni zotin, më shumë do t'a doni atë, dhe sa më shumë t'a doni zotin, më shumë do t'a adhuroni. Sa herë që këndojmë këngë si të gjithë këndoni fuqis, ose o Zoti im kur mendoj i mahnitur. Kur këndojmë këngë të tilla adhurimi ne i kujtojmë vetes son, madhështinë e Zotit të plot fuqishëm, Zotit të gjithë pushtetshëm të universit, krijuesi të qiellit dhe tokës, mbajtësi të qiellit dhe tokës, burimit të ringjalljes dhe arsyes pse unë dhe ju jemi nisur për në qiell. Haleluja! Fuqia e Zotit duhet i jap energji adhurimit ton. Dhe së dyti, fuqia e Zotit duhet na inkurajojë në ecjen ton. Dhe Perëndia i shpresës let ju mbush me çfarëdo gëzimi dhe paqeje në besim, që të keni mbushullin e shpresës me anë të fuqisë së frymës së shenjtë. Antari i tretë i Trinisë së Perëndisë. Dhe më pas, fuqia e Zotit jo vetëm që duhet t'i jap energji adhurimit ton dhe të na inkurajojë në ecjen ton, por fuqia e Zotit duhet të fuqizojë punën tonë ndonjëherë njëherë në ndihemi si kur nuk kemi energji për të bërë të. ndonjëherë njëherë ngrijemi edhe mendojmë, o, oh, duhet të bëjkë të, që unë jam në skuadrë dhe bëjkë të. E po, dë gjojni këtë, Zoti është aji që ne kumtuam duke paralemruar dhe duke mësuar gjdo njëri me gjdo urtësi, që ta paracjesim gjdo njëri të përsosur në Krishtin Jezus, për këtë dhe unë mundohem duke u përpjekur, ta një të gjoni këtë, si pas ti që vepron tek unë me fuqi ja që di unë. Nuk është ajo që praktikoj gjithmonë, është ajo që unë di. Ju nuk mund të bëni punën e Zotit me fuqin të uaj. Nëse e provoni, do të merë një veç atë që mund të bëni, por nuk do të mësoni atë që Zotit mund të bëj. Kur përfshihemi në shërbim nda i Zotit, nëse nuk jemi të kujdes shëmë bëhemi egoist, ne fillojmë të punojmë shumë duke shtuar më shumë orë dhe duke bërë më të mirën tonë për të realizuar atë. Kjo është pjeset që njët në shërbes por bura dhe gra, Zotin nuk ka synuar kur që unë dhe ju të marim barën e punës e Zotit në fuqinë tonë, ndërko që a i e lejon fuqinet e gjithë pushtetshmit për të cilin kemi folur edhe sot, që tjetë e pa përdorshme nga ne gjatë procesit. Ne duhet të ndalojmë ndo njëherë, të zbrapsemi dhe të themi, Zot përëndi kjo është te e madhe për mua, përëndi kjo është shumë për mua, nëse ti nuk më mbush me fuqinë tënde, kjo nuk mund të ndodhë. Jo vetëm që kjo nuk mund të lind, por kjo as nuk mund të ruhet. Dhe unë do të kisha dashur të silja për parajush ilustrime që di nga njerës që përpichen të bëjnë punën e fuqishme të Zotit, pa fuqine përëndisë. Dhe ne kemi parë shpesh në sferën laike, në kishat tona në vend që t'i mësojmë njerëzit si ta pranojnë fuqinë e Zotit, ne i dërgojmë ata në seminare për qendrime pozitive të mendjes. Ne fillojmë të bëjmë seminare për punët laike në kishat tona, për t'u treguar njerëzve se si të bëjnë punën e Zotit me forcën e tyre, ndërkohë që kurrë nuk është synuar të bëhet në këtë mënyrë. Kështu ne kemi vështirësi, dështojmë dhe biejm nga besimi ynë. A janë të mira këto parime? Po, a mund të mësojmë për tyre po, por nuk mund të jenë burimi i forcës dhe fuqisë sonë. Vetëm forca dhe fuqia jon nga Zoti mund të nëndzis dhe fuqizoj që të bëjmë punën e Zotit. Shumë të kryshterë veprojnë me energjin e mishit në 80% të kohës, si pas asaj që njerëzit kanë diskutuar. Ndo njëherë edhe unë e bëj këtë, por më vjenë gjithmon keqë, kur e bëj. E di ndo njëherë një jetë në jetën e kryshterë, ju keni një ndërprerje e fuqia, e di një se qëfar është kjo? E po, kur shkoni të doktori dhe mësoni se di qka nuk shkon, kur shkoni në zyrën tuaj dhe pushoheni nga puna, Kur merrni një telefonat dhe fëmia juaj është në telash apo kur një njerëj i dashur është në pragun e vdekjes, kur tregu i bursës bie, pikërisht atëherë kur jeni gati të dilni në pension. Kto gjëra ndodhin, ato më ndodhin mua dhe për shumë vite u ka ndodhur edhe shumë njerëzve. Kjo ndodh kur mësojmë të ndryshojmë burimet e fuqisë dhe fillojmë të marrim fuqi nga transformatori i fuqisë së Zotit, sepse mësojmë se ne nuk kemi fuqi vetë për ta bërë këtë. Pse mendoni se njerëzit thonë, kur kalojnë kohë të vështira, doktor Jeremia, kam djerë se Zoti ka qenë më pran meje se sa ka qenë gjatë gjithë jetës, sepse e keni fikur fuqin tuaj dhe keni ndezur fuqin e Zotit, dhe keni mësuar se e ti ju mjafton. Zoti po pret që të ushtroj fuqin e ti për ju. Nëse jeni këtu sot, dhe nuk e njihni një Jezu Krishtin, dhe në basë me se jeta ju e është jashtë kontrolit, dhe nuk ka asgjë që e ndryshon këtë, Unë po ju se nëse nuk keni provuar të besonit e Jezusi, atëherë po e kufizoni të rjetën tuaj. Derisa të besonit e Jezusi, ju nuk e keni provuar përgjigjen përfundimtare. Jezusi është përgjigja përfundimtare, për qëfar doj që është duke ndodhur në jetën tuaj. Nëse nuk e njihë në Jezu Krishtin, merë një fuqin që po ju pretë për të ndryshuar jetën tuaj dhe për të bërë një njeri të ri. Nëse jeni të krishterë dhe po kaloni në një kohë të vështirë, duke pyetur nëse ka ndonjë në shpresë, më lejoni t'ju them se ka shpresë, asgjë nuk është tepër e vështirë për Zotin ton. Asgjë nuk është tepër e vështirë, Ai nuk fle kurr, Ai nuk lodhet kurr. Çfarëdo që të keni nevojë, Ai është në gjendje ta bëjë. Mos hiqni dorë nga Jezusi. Mos hiqni dorë nga Ai. Ju mund të doni të hiqni dorë nga vetja dhe ndonjëherë duhet të hiqni dorë nga vetja përpara se të vinit te Jezusi por unë erdha këtu sot për t'ju thënë se sa e mrekullueshme është fuqia e Zotit. Por mbi të gjitha për t'ju thënë mos u largoni me më shumë njohuri për fuqinë e Zotit. Mësoni se si fuqia e Tij po pret që të prekë jetën tuaj dhe merrni vendimin që duhet të merrni sot për të lidhur me të. Lidhuni me fuqinë e Perëndis. Faleminderit që na ndoqët sot në moment vendimtar. Sa më shumë që e studiojmë fjallën e Zotit, aqë më shumë e kuptojmë se Zotit ju një dashur, dëshiron të ketë një mardhënje personale me se cilin nga ne. Nëse do donit të filonit këtë mardhënje me përëndin, hapi i parë është të pendojni për mëkatin dhe t'i kërkoni Jezu Krishtit që të bëhet Zotit dhe shpëtimtari juaj. Kur e merni këtë vendim për të pranuar dhuratën falës të përëndis për shpëtim, atëhere filonu uthtimi juaj me Zotin si një kryesare në Krishtin. Daj nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj që të ndani vendimin tuaj me të kryshterët të tjerë në një shërbes të besueshme ose në një kishë lokale dhe të vazhdoni kështu të rriteni në besimin e ri që keni gjetur. Zoti ju bekoft, nërsa filoni ecjen tuaj me Zotin dhe prestë të shie sërish herën tjetër këtu në moment vendimtar. Ndoqit programin Moment vendimtar me doktor David Gjeremaja. Rikthej misërish të kjuja vëne arshme, me një tjetër mesaj për fuqin e jash zakonçme të fjale së përëndimit.